Përshëndetje të gjithë ju që po na ndiqni në këtë momente. Më pas së pak më herë ne do të flasim pak për shëndetësinë, por nuk do të ndalemi tek politika, do të jemi tek kujdesi që duhet kanë të gjithë tek check-up-i, se si funksionon, jo vetëm si funksionon, por çfarë arrin të parandalojë dhe sa informacion kemi për sa i përket analizave të cilave duhet i përfshihemi edhe në afate kohore. Me mua në studio është një mjek e familje, drejtoresha e qendrës shëndetësore numër 1 këtu në kryeqytet, Edlira Lashi. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjetëm. Është në fakt një temë mjaft interesante ajo çka ne do të trajtojmë, ndryshe nga sa konsumojmë gjatë gjithë ditës që flasim për politikë, për gjyqësor, do flasim për shëndetin. Kontrolli mjekësor bazë, çfarë analizash përfshin? Ndalemi këtu fillimisht dhe më pas me detajet. Atëherë, kontrolli mjekësor bazë është një program i cili është program kombëtar i iniciuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Qeveria jonë për të ardhur në ndihmë pacientëve dhe qytetarëve të grup moshës nga 35 deri 70 vjeç. Ky është një program shumë i mirë, kombëtar për kontrollin e popullatës mbi smundshmërinë dhe mbi gjendjen aktuale shëndetësore në të cilën ndodhen qytetarët. Çfarë përfshin kontrolli mjekësor bazë? Kontrolli mjekësor bazë përfshin një paketë të plotë të ekzaminimeve që duhet të kryej një qytetar për të pasur nën kontroll shëndetin e vet dhe në këtë kuadër kontrolli mjekësor përfshin gati 51 analiza, kundër të cilat fillohet me një pyetësor mbi sëmundjet kardiovaskulare dhe riskun kardiovaskular që ka personi, mënyrën e ushqyerjes, depresioni dhe pastaj kalohet në paketën bazë të ekzaminimeve kur ne kontrollojmë sistemin si funksionojnë veshkat, mëlçia, gjaku komplet, është një ekzaminim specifik për kancerin e zorës trash, dhe është një paketë e plotë të cilët ne ju sugjerojmë fuqishëm qytetarëve për ta kryer këtë kontroll. Jo vetëm sepse kontrolli është i mirë, por ofrohet falas për të gjithë këtë grup popullat, ka siguracion pacienti apo jo? Unë doja që të dija në këto momente si ju e sqaruat përse i përket skemës, por ajo që lind si pyetje është, a ka interes nga qytetarët? Sigurisht që ka interes dhe interesi ka ardhur në rritje. Duke menduar që ne po e aplikojmë këtë kontroll mjekësor bazë që nga viti 2015, trendi është gjithmonë në rritje dhe në qoftë se vitet e para kontrolli mjekësor bazë e bënin vetëm grup popullata me smundje kronike ose ata pacient ose qytetarë që frekuentonin më shpesh qendrën shëndetësore për problematikat e ndryshme, tani trendi është që dhe qytetarët të cilët nuk kanë shfaqur akoma ndonjë smundje ose nuk janë në dieni të smundjeve që ata vuajnë, kanë filluar që të frekuentojnë qendrat shëndetësore dhe ky shërbim është jepet në çdo qendër shëndetësore, jo vetëm për Tiranë, por në gjithë Republikën e Shqipërisë me të njëjtën nivel cilësie, dhe është garant për pjesën e feedbackut që ata marrin. Pasi, po. Jo, është interesante gjithçka vjen në vëmendje në fakt, por ata që të cilët vinë, a rikthehen, mbeten të kënaqur, se edhe kjo është po, kjo është një nivel i tregushmërisë sapo funksionon kontrolli mjekësor bazë. Me kënaqësi themi që jo vetëm ata që kanë ardhur herën e parë ta bëjnë si kontroll mjekësor, por dhe familjarët e tyre dhe të njohurit që ata kanë pasur kanë filluar ta frekuentojnë dhe ne kemi një rritje shumë të shprehur duke u krahasuar vitet me njëri tjetrin. Në bazë të statistikave ne kemi arritur një përqindje goxha të lartë të kontrollit mjekësor bazë, gjë që tregon për rritjen e besueshmërisë që kanë qytetarët karshi shërbimit shëndetësor mjekësor që merret në përqendrat shëndetësore dhe sigurisht besimit që kanë ndaj kësaj pakete shëndetësore bazë që ju ofrohet falas qytetarëve. Ndërkohë, ka ndryshuar mundësia, qoftë edhe duke lançuar, qoftë edhe kuadrit reformave që janë bërë. Ka patur ne kemi bërë lajme gjatë gjithë kohës se çdo i sëmur ka tendencë si drejtohet qendrës spitalore universitare Nën Tereza, jo vetëm Tiranë që po e po, por edhe nga rrethet e kanë këtë lloj tendence. Kjo është një problematikë e cila është artikuluar. Por çfarë ju konstatoni?
konstatoni, ka ndryshuar kjo lloj sjellje, është rritur besueshmëria në qendrat shëndetësore, si ka ndryshuar numri i pacientëve të cilët i drejtojnë qendrave shëndetësore? Është shumë e vërtet që dikur qendra spitalore ishte kthyer në një poliklinik të madhe të gjithë Shqipërisë dhe jo vetëm të Tiranës. Me fuqizimin e shërbimeve, me vënien e rregullave të qarta të shërbimit shëndetësor, ose të etapave që duhet të ndjek një pacient, pa krijuar dhe amulli dhe mungesë dhe rënje të nivelit të marrjes së shërbimit nga mjekët e qoftë nga shërbimi shëndetësor, qytetarët tani janë të rekomanduar që të paraqiten në fillim të mjeku i familjes, i cili bën një vlerësim paraprak të gjendjes shëndetësore në cilën ndodhet pacienti, gjendje e cila në qoftë se dominohet nga mjeku familjes, mbyllet cikli aty, dhe në qoftë se pacienti ka nevoj për shërbim shëndetësor të specializuar, ne referojmë në poliklinikat e specialiteteve, shërbimi cili tashti është bërë shërbim elektronik, referim elektronik, shumë komod për pacientin, pasi pacienti merë fashën e vetë të orarit të vizitës, datën dhe orën, dhe gjy që ka ullur në ullje të radhave të pa nevojshme pranë qëndrave shëndetësore dhe pranë qëndrave të specialiteteve, dhe normalisht me fuqizimin e shërbimeve që ofrojnë qëndra shëndetësore, qytetarët e mbyllin ciklin e kontrolit brënda strukturave të shërbimit shëndetësor parsor. Pa kaluar në shërbim universitar. Përse duhet një check-up? E para, një check-up është i domosdoshëm për të vlerësuar gjendjen klinike të qytetarëve. Dhe çdo qytetar duhet t'jetë interesuar për të mbajtur në kontroll gjendjen e vetë shëndetësore në nivelin sa më të mirë të mundshëm. Kjo jo vetëm për faktin e mirëqenjes së tij shëndetësore, por dhe të kostove që ka që ka smundshmëria, qoftë mbi nivelin familjar ekonomik, qoftë edhe në buxhetin, barrën që ka mbi buxhetin e shtetit ose mbi shërbimin shëndetësor që duhet marrë ky pacient, në qoftë se ai kapet në fazat e avancuar të smundjes. Ne kemi plot raste që gjatë ekzaminimit mjekësor bazë janë kapur raste të shumë pacientëve që nuk e kanë ditur që ku janë me smundshmërinë dhe janë zbuluar smundje në nivele të fsheta që ato nuk kanë ditur që i kanë në stadet të ndryshme të tyre. Shumica e rasteve që kapen, të paktën po flasë për statistikat që unë disponoj si qendër shëndetësore, ato në rastet më të shumta janë rastet me dislipidemi, me çrregullime të metabolizmit të yndyrnave. Yndyrnat, kur thon njerëzit ose qytetarët. Është pak sëmundje që vjen metabolike, dhe po është edhe fenomen tash. Precipiton në një diabet mellitus, një diabet të tipit 2, një nivel i lartë i yndyrnave në gjak rrit rrisqet për smundje kardiovaskulare, për diabet, për smundje ishemike të trurit, stroke, dhe për shumë probleme të tjera. Dhe në qoftë se ne nuk jemi të vëmendshëm që t'i kapim në kohë këto probleme shëndetësore, atëherë ne do përballemi me smundshmëri në nivele të avancuara, të cilat do jenë kosto mbi vetë qytetarët, më e vështirë dhe për pjesën e menaxhimit në total të smundshmërive akute ose kronike. Në fakt, ka një lloj këndvështrimi përsa i përket check-upit, por ne na intereson se çfarë thot një mjek, përse duhet bërë? Pse duhet bërë? Normalisht që t'jesh i shëndetshëm, duhet ta kontrollosh shëndetin. Dhe një person i shëndetshëm është një person aktiv për shoqërinë, një person aktiv që është i vlefshëm të bëj punën e vetë të përditshme, të krijoj të mirat për veten e tij, për familjen dhe për shoqërinë normalisht, dhe të normalisht një kontroll mjekësor bazë është, siç e thash dhe më parë, në të mirë të personit dhe në të mirë të shoqërisë. Sa saktë janë ato analizat cilat bëhen në qendrat shëndetësore?
saktësinë nuk e vënë në diskutim fare, saktësia është 100% e saktë. Kemi pasur të bëjmë dhe me raste dyshues, në momentin që kanë bërë check-upin, kanë dalë me një diagnozë me diabet, ose me çrregullime të ndyrnave, ose me hipertension, kanë shkuar në për klinika private, në për laborator privat, dhe kanë dalë me të njëjtën saktësi. Dhe ky kontroll është shumë i mirë pasi ofrohet falas për gjithë grupë popullatën, si e siguruar, apo jo e siguruar. Dhe po të kapësh koston që shkon në tregun privat, kjo lloj shërbimi, kjo lloj pakete shëndetësore që ofrohet falas, shkon në vlerën 8100 lekë të reja për pacientën, ndërkohë që këtu e merr falas. Dhe ne kemi pasur raste të smundshmërive të rënda që kanë qenë jetë kërcënuese për pacientin. Kemi kapur raste të leuqemive akute, mieloide, kemi kapur raste me kancer të zorës trash, në momentet që pacientët nuk e dinë dhe normalisht s'kishin si ta dinin, dhe ato u futën në procedurë mjekësore si pas protokolleve të mjekimi që duhet të ndjeki kjo lloj smundshmërie dhe aktualisht janë në ndjekje dhe e sipër dhe janë mirë klinikisht. Kanë marrë komplet atë pjesën e ciklit të trajtimit. Dhe thënë që ka, por çfarë analizash përfshin? Atëherë, fillohet me një gjak komplet. Se po japim pra një rëndësi edhe është... Atëherë, fillohet me një gjak komplet i cili vlerëson smundshmërinë akute, vlerëson një anemi, ose vlerëson dhe në një smundje kronike e cila shfaqet në përmjet gjakut. Po. Kalohet tek bilanci biokimik, që vlerëson një glicemi esull, që përjashton një diabet, ka diabet apo jo, fillohet me provat renale, ku pacienti vlerësohet për funksionin renal dhe kemi kapur dhe raste që i kemi kapur në nivelin e insuficiencës renale, pacientë të cilët nuk ishin ardhur fare në qendrat shëndetësore dhe janë kapur në këtë lloj diagnoze në sajt të check-upit. Fillohet, vazhdohet me lipidogramën që vlerëson yndyrnat në gjak, kalohet pastaj në provat e heparit të mëlçisë, mirë funksionimin e mëlçisë, dhe këtu kemi pasur plot raste ku janë kapur transaminazat e larta për shumë arsye të ndryshme, ku është këshilluar modifikimi i stilit jetesës ose kontrollet e mëtejshme mjekësore në mjekët specialist përkatës. Pastaj vazhdohet me një urinë komplet dhe feçe gjak okult, që kjo është specifike për kapjen sa më të hershme të kancerit të zorës trash. Përveç kësaj pakete, ofrohet elektrokardiograma, i cila ofrohet të pacientët falas, sigurisht, dhe është pjesë e formularit ose pyetësorit për të vlerësimin e riskut kardiovaskular që kanë pacientët. Dhe po të kapësh pjesën e riskut në statistikat që ne disponojmë si qendër shëndetësore, 19% të rasteve të pacientëve tan janë vlerësuar me risk të lartë kardiovaskular. Çfarë do thotë kjo? Kjo përkthehet me infarkte, me insulte të trurit, me probleme të insuficiencës renale, gjë që ka shumë kosto shëndetësore mbi qytetarin dhe po ashtu kosto financiare mbi buxhetin familjar dhe buxhetin shëndetësor normalisht. 34% e rasteve janë kapur me risk të moderuar për të zhvilluar smundje kardiovaskulare dhe ky risk vlerësohet për 10 vjeçarin. Do të thonë, shikohet probabiliteti që ti si qytetar ke për të zhvilluar infarkt në këto 10 vite, ose sa i lartë është risku yt për të zhvilluar një hipertension me të dhënat e tua personale që vlerësohen nga ky pyetësor dhe nga ekzaminimet që ofrohen falas. Dhe 47% e popullatës është risk i ulët. Ne në personat me risk të ulët për smundje kardiovaskulare rekomandojmë modifikim të stilit jetesës, një ushqyerje të shëndetshme, aktivitet fizik, dhe kur kalojmë në risk të moderuar, normalisht janë të gjitha këto si tregues, dhe fillojmë me medikamente apo jo, në qoftë se në rastet kapen
personat të cilët diagnostikohen me diabet ose me hipertension dhe shkala e riskut të rritet, kur ke dhe smundet të tjera bashkë shoqëruse, dhe në personat me risk të lartë, pastaj detyrimisht ne i referojmë të mjekët specialist që të marrë një konsult dhe një vlerësim akoma më të detajuar, dhe kjo e përkthyer në ekzaminime specifike si pas çdo pacienti ose qytetar, problemeve specifike që ka pacienti. E qartë. Po ashtu, vlerësohet, kemi brënda pjesës check-upit, kemi një pyetësor për depresionin, për smundjet e depresionit që dje që shoqëria sa më e zhvilluar tjetë një shoqëri, aq më të lartë është risku për të zhvilluar një depresion. Konstatohet kjo? Konstatohet dhe ne kemi kapur plot raste që janë me depresion, që i kemi trajtuar dhe aktualisht e kanë rimarë vetën dhe janë në pjesën e shëndetshme të popullatës tashmë. Normalisht duhet kujdesi i vazhdueshëm, por pjesa e parë është sensibilizimi i qytetarve për problematikat që ato kanë dhe për t'ju vënë një protokoll ndjekje për smundshmëritë që ato kanë apo jo. Edhe për ta mbyllur Elira, sa kohë merr një check-up një qytetar i cili do të drejtohet qendrave? Atëherë qytetari nuk harxhon absolutisht fare kohë, maksimumi mund të shkojë 20 minuta. Gjithë procedura e marrjes të pyetësorëve, marrjes së gjakut, zakonisht ne lajmërohet që më pas janë specifike, besoj që do të njëjtë. Atëherë ne kemi si mirë funksionon, ne kemi punktet tona të bërjes së check-upit dhe ato funksionojnë me orare për çdo pacient. Pacienti ose qytetari, se mos ta themi pacient se janë dhe të shëndetshëm, çdo qytetar paraqitet te mjeku i tij familjes, ku merë një letër rekomandimi bi mënyrën se si duhet prezentohet në pjesën e ekzaminimit dhe si duhet marë materialet mjekësore, analizën e gjakut ose të feqeve, dhe cakto një orar dhe një datë të sakt të marjes e procedurës. Dhe vonesa është minimale, po thuaj se fare, ajë sa mund pritet në çdo lloj qendre shëndetësore ose dhe klinika private. Faleminderit Elira që ishit me mua në studio, unë uroj punë të mbar, uroj që të kemi dhënë dhe informacione të duhura. Ju falenderoj juve për ftesën dhe për mundësinë që më krijuat për të sensibilizuar qytetarët për të mirat e kontrollit mjekësor bazë, i cili është falas për gjithë popullatën. Ishte kënaqësi, faleminderit, uroj punë të mbar, ndërkohë nderuar shikues të bashkë do të ndahem me këtu, ndërkohë që ju kujtoj gjithashtu se ka përfunduar dhe parlamenti, sigurisht në bazë të rendit të ditës, deputetët kanë dalë. Kur them deputetët, i konsiderojmë deputetët e Partisë Socialiste, sepse OPD-s, siç dihet, OPD-s e Bashkuar prej shumë javësh bojkoton. Ndërkohë, bashkë do të ndahemi këtu në transmetimet tona të drejtë për drejta, kemi trajtuar çështjet kryesore të ditës, aktivitetet, problematikat nga rrethet. Unë uroj shikim të këndshëm programeve në vijim. Bashkë, miru pafshim.